Në kohën kur reforma në drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit është bërë tashmë kryefjale të gjitha raporteve ndërkombëtare, në Shqipëri gjyqtarët ankohen ende për mungesën e sallave të gjyqeve dhe të sekretareve gjyqësore. Shqetësimi është bërë prezent sot ministrit të drejtësisë Nasip Naço, nga kryetari i gjykatës së shkallës së parë të Tiranës Fatri Islamaj, i cili drejton dhe gjykatën më të madhe në vend. Shqetësues për gjykatën e Tiranës dhe për gjithë gjyqtarët e gjykatës së Tiranës është problemi i mungesës së sallave të gjyqit, pasi në gjykatën e Tiranës kemi në dhomën civile kemi rreth 50 gjyqtarë vetëm me 6 salla gjyqi, ndërsa në dhomën penale ka një situatë më të mirë me 18 gjyqtarë me 7 salla gjyqi. Mes të tjera është kryegjyqtari ngriti si shqetësim dhe mungesën e ambienteve për të arkivuar dosjet e proceseve gjyqësore ndër vite. Dhe është një problematikë që e kemi biseduar dhe është në zgjidhje sipër edhe me ministrin e drejtësisë, derisa të sigurohet një ambient ose një arkive përshtatshme për të arkivuar gjithë dosjet e gjykatës së Tiranës, që nga viti 1950 që kemi dosjet më të vjetra e në vazhdim. Ndërsa ministri i drejtësisë Nasip Naço u fokusua në transparencën në gjyqësor, duke kërkuar nga gjyqtarët të zbardhin në kohë vendimet. Kërkohet nga na juaj të bëni kujdesin e duhur që procesi gjyqësor të përfundojë brenda një kohe të arsyeshme, që seancat gjyqësore të jenë publike e transparente, që vendimet gjyqësore të shpallen brenda fatëve të arsyeshme të përcaktuara në dispozitat procedurale, penale dhe civile, duke rritur cilësinë, arsyetimin dhe argumentimin e vendimeve gjyqësore. Gjykata e shkallës së parë e Tiranës ka 72 gjyqtar, nga të cilët 18 janë në gjykatën penale, ndërsa pjesa tjetër në gjykatën civile. Mesatarisht çdo gjyqtar i vjet të gjykojë në vit rreth 400 çështje, një shifër kjo i lartë krahasuar me kolegët e tyre në rrethe. Pjesa e analizës të paktën asaj të bërë publike për mediat nuk ka qenë ajo që ndikon më shumë në gjyqësor, performanca e vetë gjyqtarëve, dhe kjo matet fare lehtë me numrin e vendimeve që pasi janë marrë nga ata janë korrigjuar ose kthyer mbrapsht nga gjykata të shkallëve të tjera më lartë.